Organizata e persona ve me nevoja të veçanta në Feriza i hendikos ka identifikuar mbi 50 fëmijë të këtij komuniteti që janë të papërfshirë në sistemin arsimor. Koordinatorja e kësaj organizate Xhemile Murseli thotë se shkaqet që ata nuk janë përfshirë në shkollim janë nga më të ndryshmet. Ne deri më tani kemi arritë të identifikojmë deri në 211 fëmijë, nga të cilët 57 fëmijë janë të papërfshirë në shkolla. Arsyet janë nga më të ndryshmet, situata shëndetësore, gjendja sociale, ekonomike, për të cilat jemi duke punuar së bashku me ekipën vlerësuese, të cilën e komuna e Ferizajt vetëm e ka, po bashkëpunojmë dhe po mundohemi që edhe ato të i përfshijmë në sistemin arsimor. Por me qëllim që të përmirësoj cilësinë e jetës së këtyre fëmijëve dhe familjeve të tyre përmes një projekti të përbashkët, organizata Hendikos dhe ajo Save the Children, tash e 3 vjet po ofrojnë shërbime të lloj-llojshme për këtë komunitet. Ne kemi arritë të identifikojmë një numër të madh të fëmijëve, të cilët janë përfshirë në qendrën e Hendikosit, ku vazhdimisht në mënyrë të rregullt të thotë marrin shërbime përmes të cilave po synojmë që ata të përgatiten, të përvarsohen për një gjithë të fshirje. Bashkëpunimi me institucionet, konkretisht me drejtërinë komunale të arsimit është në nivel, jemi duke bashkëpunuar që të gjithë fëmijët të papërfshirë të arrinë të përfshihen. Gjithashtu edhe fëmijët e tjerë të cilët veç janë të përfshirë në institucionet arsimore, po synojmë të përmirësojmë cilësinë e ofrimit të shërbimeve kuadër të shkollave, që fëmijët me aftësi të kufizuar vërtet janë të përfshim në procesin arsimor, të arrijnë mësimin zonje dhe të jenë, të thotë, të barabartë me të tjerët. Një përfitim që është paralajmëruar të realizohet nga janari këtij viti për personat me nevoja të veçanta është edhe hyrja në fuqi e ligjit për kompensim. Sipas Enver Kosumit nga organizata Hendikos, të mira materiale do të përfitoj vetë kjo kategori si dhe shoqëruesit apo kujdestarët e personave me nevoja të veçanta. Ligji parashë një kompenzim për personin, për cilësin dhe për një shumë për medikamentet cilët ai përdor për jetën e përditshme. Zbatimi i këtij ligji do të thotë shumë edhe për personat me aftësi të kufizuara që janë përfitues të ligjit, po edhe për familjarët e tyre, se me vetë faktin se në ligj parashihet që të kompenzohet edhe një përcjellës apo një kujdestari i atij personi, do të thotë shumë edhe për familjet një ndihmë së madhe. Në objektin e organizatës Hendikos në Feriza i po funksionon edhe biblioteka e Lodrave. Merret vesh se aty marrin shërbime të rregullta rreth 100 fëmijë.